Norma efektive interesit është rëndësishme për klientët kur negocion një kontrat kredia apo depozite me një bankë ose institucion mikrofinanciar. Kjo normë mundëson matjet më të sakt të kusës reale për kredin e propozuar ose të këthimit real që do të marrin nga një depozit. Kjo është norma më e mirë interesit për të krasuar lojtë ndryshme të kredive apo depozitave, kur duham të krasëm ofertat për kredi apo depozita në bankat ndryshme. Përdorimi normave efektive të interesit janë të rëndësishme sepse ato lejojnë klientëve të përcaktojnë sasinë dhe lehtësisht të krahasojnë kostot e një produkti financiar të ngjashëm në kuadër të bankave të ndryshme, të krahasojnë kostot ose kthimin mes produkteve që kanë taksa të ndryshme dhe kushte të tjera. Konsumatorët më vonë do të jenë në gjendje për të marrë një vendim më të mirë në zgjidhjen e produkteve financiare më të volitshme.